Sikur sa ju njoftuam, një ngjarje e rëndë ka ndodhur mëngjesin e sotëm në Peqin, ku ka humbur jetën si pasojë të shtënave një 35 vjeçar. Detajet na jep Belinda Ruçaj, që e kemi në lidhje të drejtë për drejtë. Belinda, të përshëndes, çfarë mund themi në lidhje me këtë ngjarje të rëndë dhe kush është personi që ka humbur jetën? Erion, të përshëndes. Sikur se përmendët edhe ju, një ngjarje e rëndë ka tronditur sot qytetin e Peqinit rreth orës 8:30 minuta në një nga rrugët e fshatit Gjocaj të këtij qyteti. Është ekzekutuar me armë zjarri 35 vjeçari Albi Bashaliu. Ky person ka qenë me precedent të mëparshëm penal për blutë e qytetit Peqinit, pasi në vitin 2017 ka qelluar me automatik dy persona. Por familia Bashaliu nuk është e panjohur për drejtorinë e policisë qarku të Elbasanit, për shkak se në vitin, në qershor të këtij viti, vëllai i Albi Bashaliut, viktimës së ditës së sotme, Leonard Bashaliu, është dënuar për avua ndënimin në burgun e Peqinit për shkak se në qershor të këtij viti ka ekzekutuar me armë zjarri shtetasin Ylbert Gjahysën për një ngjarje dhe konflikt tejet banal, për një konflikt ndodhur 5 vite më parë për gërvishtjen e mjetit të Bashaliut. Mendohet se në atë kohë Leonard Gjahysaj kishte gërvishtur mjetin viktimës, pra, dhe për këtë arsye ka ndodhur pra edhe ngjarja. Ndërsa Albi Bashaliu është vllai Leonard Bashaliut, i cili vuan pra dënimin në burgun e Peqinit për një ngjarje të ndodhur në qershorin e këtij viti. Ai është ekzekutuar me armë zjarri mëngjesin e sotëm, sikurse e thash, në qytetin e Peqinit, dhe pista kryesore nga policia e Elbasanit, por edhe komisariati i Peqinit, mbetet pista e hakmarrjes për këtë zinxhir vrasjesh të ndodhura prej muajit qershor, por dyshohet edhe të vitit 2017, kur viktima Albi Bashaliu, pra viktima e ditës sotme, ka qelluar me automatik dy persona në rrethana ende, pra të paqarta është e gjithë kjo ngjarje, Erion. Policia vion ende hetimet në vendngjarje, duke siguruar kështu kamerat e sigurisë që duhet thënë janë të pakta, për shkak se të gjitha bizneset që operojnë në këtë rrugë fshati, një pjesë e tyre mbulohen nga kamerat e sigurisë dhe pjesa tjetër nuk posedojnë kamera sigurie. Por policia gjithashtu po mbledh prova materiale nga dëshmitar okular në vendngjarje, por gjithashtu duke pyetur dhe duke mbledhur dëshmi të familjes Bashaliu për këtë ngjarje të rëndë që ka tronditur ditën e sotme me qytetin e Peqinit. Gjithashtu janë ngritur edhe grupe kontrolli në aksin Peqin Rrogozhin, por gjithashtu edhe me drejtim Peqin Elbasan janë ngritur posto bllokje policie për të vënë kështu edhe në ndjekje të personit apo personave të cilët kanë qënë pjesë e krimit të ditës së sotme të ndodhur në qytetin e Peqinit. Ishte gjithçka për sa i ndodhë në Peqin dhe në lidhje me këtë ngjarje të rëndë. Belinda, faleminderit për detajet.